në dalin lirshëm pa i ndal askush. Këta shqiptar nga Maqedonia dolën deri këtu në Stančić për t'i parë zhvillimet e punimeve që po bëhen në këtë pikë të re kufitare me Kosovën. Kjo po i gëzon shumë. Shqyzëror, asë i dalë shohim dhe ku kanë arrit punët në hapin e kufirit. Jemi të jetë interesuar. Po nëzish jemi në nga këj anë dhe kemi lidhje farefisnore, vlazërore. Ky vend kalim i ri kufitar për të cilin u fillua të punohet në maj të vitit të kaluar, banorëve të fshatrave u a ka shkurtuar rrugën që bënin deri tani për të vizituar familjarët në Gjilan. Pse mi e 7 km se të kijet në dalmin kufin, këtu një herë kijet në dalmin i kufin dhe e kalon ma shpejt. Shdej shbojmë shumë kilometra për t'i takuar të afërmi tonë, familjarët tonë. Banorët e kësaj ane, por edhe ata nga Maqedonia, kishën marrë vesh se kjo pik kufitare do të përurohet në fund të nëntorit. Por atë shka ke hafëm zonë me këshirë të bari, se atë të thoi që me zedetejnë në ndora, mos s'ko ka punë t'i bodas me zedetejnë në ndora, zese ko ka ljopën. Aktualisht, këtu është duke u punuar në rrjetin elektrik, por ende nuk ka vendosje të ujit dhe kanalizimit. Zyrtarët e Ministrisë Punëve të Brendshme i thanë Klanit se i gjithë projekti është investim e përgjithësi e Zyrës e Bashkimit Evropian, andaj edhe data e hapjes së pikës varet nga ky mision. Por jo zyrtarisht, pohojnë se pika do të hapet gjatë muajit djetor, ndërkohë Zyra e BE-s nuk i ka kthyer Klanit përgjigje për këtë projekt.